أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثة فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Falënderimet më të sinqerta janë për Allahun Xhella Xhelaluhu. O Zoti ynë, ty të lutemi na falë dhe na mëshiro. O Zoti ynë, ty të lutemi na bëj neve mirënjohës dhe falënderues ndaj të gjithë mirësive dhe begative që ti na ke falur dhe na ke dhuruar. وَمَا بِكُم مِّن نِّعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. Çdo të mirë që e keni prej Allahut xhallashanuhu. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Aq shumë janë të mirat e Zotit saqë nëse juve do të mundoheni t'i numëroni ato, kur nuk do t'i arrini, pra që t'i dilni në fund të mirave që na ka fal dhe na fal Allahu xhalla xhelaluhu. Prandaj i madhi Zot tha qartë azin Kur'anin famlart: walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar. E ata të cilët robët e mëshiruesit janë ata të cilët nuk falenderojnë, nuk janë mirënjohës për të gjithë të mira dhe begati, dhe nuk adhurojnë askën tjetër përveç Allahu xhelleshanu. Mëkati më i madh dhe gjëja më e pafalshme me cilën mund ta mbylli jetën njeriu është që t'i bëj shirk Allahu xhelleshanuhu, që ta adhuroj dikë tjetër përveç Zotit, ose bashkë me Allahun, me Zotin e vërtet, ta adhuroj edhe dikë tjetër pra me të. Kjo është një nga mëkatet më të mëdha, i mjafton si mëkat atij njeriu që e bën këtë vepër. Vetëm ajo që e thot Allahu xhelleshanuhu në Kur'anin famlart: inna shirke la dhulmun adhim. Me të vërtet shirku është padrejtësia më e madhe, është adhim, pra padrejtësi madhështore. E sikur jetën me e çu çdo ditë, çdo moment, çdo sekond me padrejtësinë madhështore, imagjino se me çfarë ngarkohet njeriu pranë këtë botë për ditën që do dali përpara Allahu xhelleshanuhu. Innehu men yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar. Me të vërtet, ata të cilët adhurojnë dikë tjetër përveç Allahu xhelashanu, ose bashkë me Allahun adhurojnë dikë tjetër, për ta është ndaluar dhe është bërë haram xheneti, thot Allahu xhelashanu, dhe përfundimi i tyre do të jetë zjarri i xhenemit. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika limen yasha. Me të vërtet, i madhi Zot, nëse njeriu pra do të bën të shirk, vetëm këtë nuk e fal të tjera, të gjitha mund t'i fali. E vazhdojnë ajetet edhe versetet hyjnore në Kur'anin famlar që të zbresin edhe të shpallën prej Allahu xhelleshanu. E shiko edhe lexoje pra Kur'anin famlar, do të gjesh nga fillimi deri në fund, pothuajse i gjithë Kur'ani pra ka vetëm për besimin në Zotin një edhe një i vetëm. Kjo është baza edhe fillimi i gjithçkaje, është esenca e gjithçkaje, madje edhe vet jetës. Wala qad uhiya ilayka la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Me të vërtet Allahu xhelleshanu të ka shpallur qartë azi ty se nëse ti do t'i bësh shirk Zotit, dhe ti je profeti i Allahut, ti je profeti i Zotit i përzgjedhur, njeriu më i mirë, edhe ti do t'i bësh shirk Allahu xhelleshanu, do të të fshihet komplet vepra e mirë. E ti ditën që del para Zotit xhelleshanu për mohimin edhe për mos mirënjohjen, del zero. Del zero, nuk ke asnjë vepër të mirë, do të dalësh pra edhe je komplet i falimentuar dhe i humbur në atë ditë. Por nuk është
vetëm besimi i pastër edhe ruajtja nga shirku ajo që kërkohet. Kjo është e para dhe kjo është qëllimi kryesor. Madje të gjithë gjërat e tjera që janë rregullat edhe ligjet, edhe të gjithë parimet që neve na i dha feja jonë e madhe, janë burim edhe nga ky besim i pastër, pra rrjedhin. Dhe ne na kërkohen edhe rregulla të tjera, na kërkohen edhe ligje të tjera që neve duhet i zbatojmë. Janë disa rregulla të cilat Zoti i vuri si rregullator për këtë jetë, që njeriu të jetojë pra i mirë edhe i pajshëm edhe i qetë në këtë jetë, e padyshim të fitojë edhe xhenetin në botën e tjetër që është e pasosura. Prandaj Allahu xhaleshanuhu e sqaroi qartë azi në Kur'an, po në këtë ajet, tek cilësitë e robëve të mëshiruesit edhe tha: "Walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar." Dhe ata të cilët me Allahun xhaleshanuhu nuk lusin edhe nuk i falen e nuk adhurojnë askënd. Wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Dhe nuk vrasin njerëz me të padrejt. Nuk vrasin njerëz me të padrejt. Wa la yaznun, dhe nuk bëjnë imoralitet. Sikur të ishte vetëm thjesht çështja e besimit ajo që kërkohej, për çfarë i përmendi Allahu xhaleshanu këto tjerat. Kët jo vetëm në këtë vend edhe në këtë pozicion prej ajeteve të Kuranit, por e kemi edhe në shumë vende tjera dhe në shumë pozicione tjera. Madje Allahu xhaleshanuhu neve na e tha edhe për banorët e xhehenemit, për banorët e zjarrit, pse e ka ndar Zoti xhenetin gradë dhe xhehenemin gradë? Edhe ka ndar, pra e ka ndar edhe dënimin gradë. E tha qartë azin Kuranin famlar: Kalu lem neku minel musallin, ma seleke kum fi sekar. Qfar ju bëri juve që të degradoni dhe qkonin sekar, pra në gjehenem? Kalu lem neku minel musallin, ato do të thonë neve nuk kemi qenë prej atyre që falin namaz. O lem neku nutrimul miskin, dhe nuk jepni mushim për të varfrin. Wa kunna nakhudu ma'a al-kha'idin wa kunna nukadhibu biyawmiddin, neve gjithashtu ishim prej atyre që përgënjeshtronim ditën e madhe, pra ditën e shpërblimit, ditën e gjykimit. Gjithashtu neve talleshim edhe loznim edhe çonim pra kohën dëm, nuk i kushtonim rëndësi çështjeve të fesë dhe çështjeve të Allahut xhaleshanu. Përmendi Allahu xhaleshanu këto shkaqe që këto njerëz shkuan për xhehenem, për gradën, një nga gradët më të ulta të xhehenemit. E kur i përmendi ato, tha një nga arsyet, neve nuk besojmë ditën e gjykimit. Nuk besonin ditën e gjykimit. E ai i cili nuk beson ditën e gjykimit nuk quhet besimtar. Falu gjithë ditën, falu gjithë natën, nëse nuk beson ditën që do dalësh para Allahut xhaleshanu, ke dal nga rrethi i besimtarve. Nuk je besimtar. Ke mohu një nga kushtet e besimit. Po mirë, kjo do të mjaftote që njeriu pra mos ta fitote kur xhenetin, sepse nuk është besimtar. Në xhenet nuk hyn vetëm sa ata cilët plotësojnë kushtet e besimit, besimtarët. Atëherë për çfarë përmendi Allahu xhaleshanu mos ushqimin e të varfrit për ty, për ato? Për çfarë përmendi Allahu xhaleshanu mos faljen e namazit për to? Për çfarë përmendi Allahu xhaleshanu mos seriozitetin për to? Të gjitha këto mëkate atëherë do ishin kot nëse nuk ka njeriu besimin që është fillestarja. Por sa edhe tek mosbesimtarët, ka prej atyre që janë kriminal, ka prej atyre që janë imoral, ka prej atyre që janë të ndershëm nga ana morale, ka prej atyre që duan me ecë me drejt njerëzore, e nuk janë këto të gjithë isoj dhe barabart. Pra edhe në besim, vëllezër të nderuar, edhe për xhenetet e begata, Allahu xhaleshanu neve na kërkoi që t'i bëjmë ato ligje dhe ato rregulla që na i kërkoi ai dhe që na i vendosi. Prandaj nëse ke besimin e mirë dhe besimin e fort, ti nuk duhet të i hysh në hak dikujt edhe ti prekësh gjakun me të padrejt, pra. Nëse ti ke besimin e fort tek Allahu xhaleshanu dhe je besimtar i mirë, nuk duhet të bësh imoralitet. Të gjitha këto janë të dënueshme tek Allahu xhaleshanu, dhe mos thuaj pastaj që un kam vetëm tauhidin edhe besimin e pastër. Jo vllajim, të gjitha këto janë rregulla për cilat neve na nxiti feja jonë. Siç tregon Selemetu ibn Qais, ka transmetuar se profeti alayhi salatu wassalam në haxhin e lamtumirës na la thot katër porosie dhe katër amanete të mëdha. E para thot: la tushriku billahi shay'an, mos i bëni shirk Allahut, pra mos adhuroni askënd tjetër përveç Allahut xheleshanu. E para kjo dhe kryesorja. E dyta thot mos vrisni me të padrejt. Mos vrisni me të padrejt, mos ndodhi kur që të hynin në gjak me dikë me të padrejt.
E treta thot gjithashtu mos bëni moralitet, dhe e katërta mos vjedhni, mos u bëni hajdut. Të katërta këto ne i lan neve porosi profeti alayhi salatu vesselam në haxhin e lamtumirës. Madje, madje, siç tregohet në hadithet e profetit alayhi salatu vesselam, mëkati shtohet edhe ka grad edhe brenda këtyre. Sepse në hadithin e Miqdad ibn Ausit thot, profeti alayhi salatu vesselam i pyeti shokët e vet dhe i tha: "Ju pyes juve edhe më tregoni thot çfarë mendoni për imoralitetin, për zinan?" I thonë: "Është ndalume, e ka ndalu Allahu, e ka ndalu profeti alayhi salatu vesselam, dhe ajo do të jetë ndalume deri në ditën e gjykimit, për asnjë moment nuk lejohet." I thot profeti alayhi salatu vesselam: "Kështu është thot, por që njeriu thot shkojë edhe të bini moralitet me femrën e komshiut, qof nusën apo vajzën apo di apo motrën apo diçka tjetër, me femrën e komshiut e fqinjit të tij, është më e keqe se sa 10 imoralitete pra me femra të tjera." I thot, më thoni, thot edhe më tregoni se çfarë është hajdutliku, vjedhja. I thonë: "E ka ndalu Allahu, e ka ndalu profeti alayhi salatu vesselam, dhe e ndalu me ka përqen deri në ditën e gjykimit, s'ka si të jetë lejume." Atëherë i thot: "Po, thot kshu është. Por se nëse njeriu do të vjedhë fqinjin e tij, njeriu në tij të afërt, ajo është më e rëndë se sa me vjedh me bë 10 vjedhje të tjera pranë vene të tjera. Sikur me bë 10 vjedhje në vene të tjera." Prandaj Lukmani, njeriu i urt, i thot birit e tij: "I thot biri im, largohu thot nga imoraliteti, nga zinaja, sepse fillimi i saj është frikë. Fillimi i saj është frikë. Ndërsa fundi i saj është trishtime dhe pishmanlëk, qofë në këtë jetë, qofë në ditën që do dalim për para Allahu Gjeleshanuhu." Allahu Gjelle Gjelalu në këta jetë tregoj tre nga cilësit e bukurat besimtarve, tre nga cilësit e mdhaja, dhe tre nga regulatorët e jetës njeriut që në këtë botë për para se dalim para Allahu Gjeleshanuhu. Fillim fare në thaneve për besimin e pastër, i cili është ndarja midis qartësis, midis qëndrushmëris edhe thjeshtësis në besim, besimi thjesht, i kuptushëm, i qartë. Neve kemi thënë se teoria më e dobët edhe teoria më e pavërtet edhe teoria më tallë se për njerëzimin, pra që e tallë njerëzimin edhe ignoron njerëzimin, mendjen edhe logjikën njerëzore, është teoria e evolucionit. Me thënë që nga hiqi i ditë bukur, se si nodhi kshu rastisht u kriju diçka aty me gazra, se si un pleksën, edhe pastaj u bë kjo toka dhe u bë kjo universi me këto yjet e bukur, edhe me këtë largësinë e diellit midis tokës, sa u krijuën disa kushte rastësisht se si më u kriju jeta, edhe nga një gjallëzë një qelizore, pastaj filloi në harkun kohor të miliarda vjetëve duke evoluar. Kjo është me i tall njerëzit. E pastaj masi të mushin menjen që kështu filloi jeta dhe kështu vazhdoi, atëherë nuk din me na tregu se për çfarë jetojmë. Nuk din me na tregu se kur njeriu erdhi prej majmunit, kush ishte ai majmun aq i zgjutë që ca fëmijët e vet ose ca klyshët e vet i mësoi shqip, kurse ca të tjerë i mësoi arabisht, kurse ca të tjerë në anglisht, e ca të tjerë pastaj me qindra gjuhë të botës. Ose kush ishte ai majmun që ndikoi që ca u bon pra njerëzit me ngjyrë, që siç janë domethënë disa të kuq, disa të zinjë, disa të verdhë, disa të bardhë, siç janë pra të gjithë njerëzit, e të gjithë janë barabartë përpara Allahut xhaleshanu. Prandaj Zoti e than Kur'anin famlart: "Wa min ayatihi ikhtilafu alwanikum wa alsinatikum wa alwanikum." Prej argumenteve të qarta dhe fakteve të pakontestueshme të Allahut xhaleshanu është Ndryshimi i gjuhëve edhe ndryshimi i ngjyrave të juja. Kjo është fakt që i ka kriju vetëm i madhi Zot. Nuk ka asi kuptim tjetër dhe asi shpjegim tjetër. E po të hysh në fakte edhe më tepër akoma, dhe e shofër se këto janë gjithë vetëm shpikje dhe budalliqe që disa njerëz pra i kanë shpik nga vetja vet me cytjen e shejtanit. Atëherë thamë, e para është besimi i pastër në Allahun xhaleshanuhu, ajo që i jep kuptim jetës, dhe është ndarësi midis qetësisë shpirtit edhe trupit, edhe midis qartësisë së jetës edhe të ideve të logjikës, edhe midis thjeshtësisë së besimit edhe kuptueshmërisë të tij, dhe midis një jete e cila është e vrazhd, e cila është e trazume, e cila nuk ka rehatin shpirtërore dhe nuk ka absolutisht qetësinë e shpirtit, sepse nuk di se çfarë beso dhe nuk di se për çfarë jeto.
Gjithashtu neve Allahu Xheleshanu na tregoi pra ndalimin e gjakut ose ndalimin e vrasjes me të padrejt. Kjo është ndarësi në jetën e përditshme, midis një jetë të sigurt edhe të qetë, që ti të jetosh i sigurt pranë vetveten tatë dhe të ndërtosh pra jetën tatë me pastërti. Të jesh i qetë, pasuria jote të jeta jote. E këtu respektohet jeta njerëzore, jo si një jetë tjetër ku askush nuk është i sigurt për vetveten e tij dhe për askënd për asgjë. Qof për gjakun, qof për pasurinë, qof për diçka tjetër. Gjithashtu Allahu Xheleshanu neve na ndaloi që neve të jemi imoral dhe të bëjmë imoralitet. Gjë e cila neve na fal pastërtinë e shpirtit edhe pastërtinë e jetës tonë në komunitet edhe në shoqëri. Gjithë secili din atë që i takon edhe atë që nuk i takon, edhe nuk jeton vetëm thjesht pra që me plotësua epshet e veta pa rregulla dhe pa parime dhe pa asnjë ligji dhe pa asnjë kriteri. Pra kjo është lartësia dhe kjo është bukuria që i jep Allahu Xheleshanu njerëzve ose robëve ti të afërt. Aq të rrezikshme, edhe aq të këqija, edhe aq dëmtuese, edhe aq shkatruese janë këto për njerëzimin, këto treja që thamë neve, sa që i madhi Zot i cili e krijoi jetën dhe e di më së miri se çfarë është dëmshme për jetën dhe çfarë është mirë për jetën, i madhi Zot Allahu Xheleshanu u tha: وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامَ. Leta di mirë sa i cili do t'i bëj këtë gjëra, a i do të futet ose do t'hidhet e thama në një lugin të gjehenemit. Do t'hidhet në një lugin të gjehenemit a i cili i bën këtë gjëra pra këto vepra. Yudhaaf lahu al'adhabu yawm al-qiyamah. E ndite në gjykimit se dënim ka në këtë jetë. Nuk mund të shofi ditë bukra dhe të hajrit. Dënim ka këtë jetë. Gjithashtu edhe në ditën e gjykimit, ati do t'i dyfishohet edhe do t'i shtohet edhe më tepër dënimi. O je khlud fihi muhana, e përveç dënimit të përjeqëm, a i do t'jeti përjeqëm edhe në përçmim. Dënim edhe përçmim, sa që thonë disa dietarë në komentimin e Kuranit, përçmimi është akoma më i rëndë se sa dënimi. O je khlud fihi muhana. Pastaj Allahu Xheleshanuhu neve në hap derën e teubes edhe derën e pranimit. Sepse që të bëhesh robi mëshiruesit edhe robi Allahu Xheleshanuhu nuk do me thonë që të lindesh i pastër edhe gjithë jetën tjesh pra robi mëshiruesit edhe të vazhdosh derin fund. Se në qofë se nuk lindi ti dhe nuk vazhdo nga dita pare jetës e derin fund, atëherë nuk e ke më shansin, absolutisht. Allahu Xheleshanuhu neve në ala derën hapur, sa i është më i madhi mëshirues edhe më i madhi falës, se kushdo që e ka përfshi vetën ose kushdo që ka rëshkit në këto mëkate që i përmendëm neve ose në tjera që i ke përmbend, që i kemi përmendur në hytbet për para kësaj, atëhere ka derën hapur që ti kthehet Allahu Xheleshanu. Qa ka ky kja Allahu Xhelaluhu, ky që do më u borë bim shirusit? Po është 20, është 50, është 25, është 30. Do më u kthykë Allahu Xheleshanu, ka shumë gjunafe dhe të meta dhe mëkate. Çfarë duhet bëj? Illa men tabe wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Përveç atij i cili pendohet me sinqeritet, dera e pendimit është e hapur për gjithë se cilin njëri, thot profeti alayhi salatu wasalam, ma lem ju gharghir, deri sa nuk i ka ardhë shpirti në fyt, deri sa s'ka ardhë vdekja, deri sa nuk kalin djeli nga perëndimi që sinjalizon shkatrimin e kësa jetë edhe mos pranimin e pendimit, mbylljen e derës pendimit, atëhere vllai im në këtë moment, ja tashin, në çdo moment, mundesh ti pendohesh Allahu Xheleshanu dhe ti kërkosh falje, të heqesh dorë nga mëkatet edhe nga të këqijat edhe nga ato gjunahe të cilat pra Zoti nuk i don që ti edhe unë ti bëjmë. Elus Allahu Xhelaluhu që neve të na falje dhe të na mëshiroj. Amin. Allahu Xheleshanu neve na thirrë i qartë azhira na tha: Ja juhel ledhina amenu tubu ila Allah i të ubetën në suha. O ju që jeni besimtar dhe i thoni vetës besimtar, për juve është pendimi dhe të obja. Pendoni të ka Allahu Xheleshanu me pendim sinqert. Asa rabuku me ju kefira ankum se i atikum, sepse Allahu Xheleshanu dëshiron që juve t'ju fali më katët edhe t'metat edhe gabimet, e t'ju fusin gjennetet begata. Ditën që profeti edhe ata cilët ishin me te
do të jenë të kënaqur pra tek Allahu xhelle xhelaluhu. Nuruhum yas'a baina aydihim. Drita do të jetë pra aty midis tyre. E nëse e shef veten me to, kjo është mirësi e madhe Allahu xhelle shanu. E nëse nuk e shef veten me to, kjo është shkatrim, edhe kjo është dënim i madh. Mekhuli tregon, ka ardhur tek profeti alayhi salatu wassalam një person, ishte i burri i vjetër, me zorrecte. I vjen të dërguarit Allahut, paqja e Zotit qof me të dhe i thot, ja Resul Allah, o i dërguari Allahut. Një burr i vjetër thot, i cili thot, ka qenë gjithë jetën i pabes. Një gjojë e mirë, ka qenë gjithë jetën i pabes. Ka qenë gjithë jetën njeri i prish. Wallah, i thot, pasha Allah nuk kalon të zezë dhe të keqe pa bo, thot, vetëm se e ka bo me dorën e vetë. E kam friko i dërguari Allahut, sikur e keqa edhe mëkat i këti personi ti shpërndaj banorve tokës në këtë moment, do i shkatërote ato dhe do i fundoste qëtë gjithë. A ka falje dhe ka pendim për këtë njëri? I thot profeti alayhi salatu wassalam, e eslemt, a je bo musliman se e kuptoj që e kishte për vetë në vetë? A je bo musliman? A je bo musliman? A je këthy Allahut gjeleshanuhu? I thot me shpirt e kam, thot me ubo, thot edhe për këtë gjo kam ardh, thot edhe i thot shahadetin, eshhedu an la ilaha illallah wa eshhedu anna muhammeden abduhu wa rasuluhu. Ja thot me gjithë shpirt edhe me gjithë zemër. I thot profeti alayhi salatu wasalam, atëherë thot Allahu xhelleshanu jo vetëm që ti ka fal ty mëkatet, po edhe të këqija ti ka kthyer në të mira, sepse pendimi yt është i sinqertë edhe me gjithë shpirt. I thot u e gaderati, u e fegjerati, thot edhe pabesit e mija, edhe pisliqet e mija që kom bo, u e gaderatu ke, u e fegjeratu ke, thot edhe thot ato pabesit e tuja edhe dhe gjith ato të zezat që ke bo, thot. Deri sa u largu kjo person duke thon Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah, biten shahadet për Allahu Gjeleshanu dhe thoshte Allahu është më i madhi që ma pranoj mu pendimin tim, ma pranoj mu pendimin tim pra dhe mi fali të gjitha mëkatët edhe të këqijat. Thot Allahu xhaleshanu në Kur'anin famlar, walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, ذكروا الله واستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ومن يغفر الذنوب إلا الله. Edhe ata të cilët nëse bëjnë në i vepër të keqen, në i vepër të shëmtut, ose i bëjnë padrecive të vetë e zëvet, shi sa bukur e këthonë Allahu Gjeleshanu se me mëkatin tatë askujt nuk i bë padreci, në rallë parë vetë e statë e merë vetën më qafë. Ato e përmendin Allahu Gjeleshanu, i zbutet zemra, edhe kërkojnë falje për mëkatin edhe për gabimin që bënë. O hemen ja u firu dhunube illa Allah, e kush mund t'i fali të metat, gabimet edhe mëkatet edhe gjunahet përveç Allahut? E din mirë këtë gjë, prandaj heqin dorë dhe nuk vazhdojnë me këmguljen mëkat. Këtyre Allahu Gjeleshanu do t'japi falje, do t'japi gjenetet e begata dhe gjenetet e gjera, dhe do t'japi pa funci në mirësi, do t'japi përjetësi në mirësi. E lusë Allahu Gjeleshanu hu që t'na falje, t'na mshiroj, amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Të nderuar vëllezër edhe të shumë të nderuar motra muslimane, me lehen Allahu xhaleshanu sot un bashkë me kolegët ton që jemi domethën të imamët e xhamive kryesore të qytetit të Tiranës, me lehen Allahu xhaleshanu sot do të kemi mundësinë të gjithë së bashku, me përkujtuar edhe besimtarët edhe vetvetet tona, do të kemi mundësi të gjithë së bashku
që të bëjmë një vepër të mirë me lejnë e Allahu Gjeleshanuhu. Dikush nga vlezrit musliman për para disa vitesh është sprovu vetë tek fëmijët e vet, i ka lindë fëmija me problem në zemër. Dhe ju ka dash që të bëj ndërhyrje në zemër që i vogël, domethënë janë këto fëmijët që kanë probleme në zemër, domethënë vrim zemër ose domethënë komplikacione të tjera, për cilat duhet më ndërhyrje që i vogël nga mosha 0 deri në 3 vjeç. Ne jemi prind vet, edhe dim se çfarë domethënë mos provu njeriu ke fëmia. Atëherë ja ka bëu Allahu xhaleshanu Umar, ja kishë mundsu Zoti që më ik jashtë shtetit, edhe më kontaktu atje me spital ose me doktor të mirë. Ka kërku në atë kohë edhe duat tona, edhe elhamdulillah ka bëhë Allahu Gjeleshanu marë me duan e juj edhe me supportin e Allahu Gjeleshanu. Duke qenë se e kaloj vetë këtë sprovë që po mos t'ja mundësot e Allahu Gjeleshanu i qik nga anë ekonomike dhe nga njofjet, atëherë dikush që nuk i ka këto mundësi mundet që t'i shkoj puna deri sa edhe fëmija dhe më thonë të përfundoj duke ndru jetë. Sepse nuk i ka mundësit ekonomike ose nuk i ka mundësit njofje dhe tjera, tha mora një nisë më thot që me hap një mundësit dhe më thonë për dëgjith ata cilët sprovohen. Ka rreth 30 e ca milindje në Shqipëri që bohen dhe më thonë gjdo vit. Dhe raporti me statistikë botërore është në gjdo 1000 fëmi njëri lind me probleme të tila. Pra rreth 300 fëmi në Shqipëri lindin me probleme të tila në vit. Inshallah thot nga ka bo Allahu Gjeleshanu sebeb që me hap këtë pun dhe vin mjek të huaj gjdo muaj ose gjdo dy muaj mbasi bëhen njerëzit me lista dhe imunu thot që me rujt pastër këtë pun që mos menodh asit diçka tjetër deri sa ato që nuk janë fare musliman, vetëm thjesht janë mjek human, vin do me thonë, si me thonë për humanizëm dhe për njerëzilik me e bo këtë gjë, në spital shtetit, jemi mundu me rujt pastër. Ta shi qështja është se neve thot kemi mundcu thot që me u bo këtë gjëra, edhe me jarë ndim njerëzve me lejnë Allahu Gjeleshanu. Deshëm që dhe gjithë neve si musliman, si komunitet musliman gjithë, dhe bëhemi pjesë, e diçka e një nisë me të bukur që juve do të anigjoni dhe dashipni edhe vetë me lejnë Allahu Gjeleshanu, se do tjetë diçka publike, një aparatur e cila mundëson që të ketë më tepër efekte dhe rezultat në këto operacionës, në këto dërhyrje. Edhe t'japi, do më thënë, sukses edhe më tepër, edhe rritet ajo mundësia që me pas, do më thënë, sukses fëmija gjatë operacionit ose gjatë ndërhyrjes. Atëherë me lejnë Allahu Gjeleshanuhu, në të gjithë xhamit kryesore Tiranës sot, neve kemi mendu që të gjithë të kontribuim me diçka. Në esër dikujt mund t'i nodhi ke fëmija vetë, Zoti na rujt, ose mund t'nodhi ke i afërmi i vetë. E nëse do të bote diçka e tillë, pra vallaj nuk e di se sa mund të jetë shpërblimi tek Allahu Xhaleshanu se te fëmia nuk shifen këto gjëra. Me lejen e Allahu Xhaleshanu mbas namazit xhumas, ju ftoj të gjithëve, edhe unë vetë do të jem pjesë e kësaj mundësie pra për të kontribuar për mirë. Zoti ju nderoft, edhe Zoti ju shpërbleft se kjo është feja jonë që të bëjmë vepra të mira me sa të kemi mundësi. Qoft brenda xhamis, qoft jashtë xhamis, pra aty ku të kemi mundësi. Neve që të kontribuim me aq sa kemi mundësi, pa u shtrëngu edhe pa u vënë siklet. Elus Allahu Xhaleshanuhu që neve të gjithëve të na falë dhe të na mëshiroj. Elus Allahu Xhalle Xhelaluhu që neve të gjithëve të na fusin xhenetet e begata, siç kemi ardhur në këtë xhami edhe në këtë shtëpi të Zotit, ta mbledhi edhe në xhenetet e begata pranë ti edhe pranë profetit alayhi salatu wassalam. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة زوتي ندروفت زوتي شبربلي لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله